bëjmë provën ke piscina para, se futemi në ujë të hapur. Ka të frikë, po të shikaj. Sa mbaruam pjesën e parë, ishim ke kjo piscina këtu, që është e thellë 2 metër, edhe vajtëm poshtë edhe provuam frymarrjen që duket, ajo tha duke u tallur në fillim, që mbani mend për frymarrjen të merrni ajër. Duket si një gjë për tu tallë, por kur je aty poshtë, të vjen se si një sensacion sikur s'mund të marrësh frym. Edhe në momentin e parë, edhe nëse ishim 1 metër thellësi vetëm të ulur kështu, duke se sikur më mungonte fryma. Pastaj avash fillova duke ja marrë dorën, duke u ambientu, sepse nuk e di nëse është kështu për gjithë, por për mua më duk një gjë shumë partikolare. Të jem poshtë ujit edhe të marr frymë edhe s'dia s'ta shpjegoj mirë tani, se sa e kam provuar dhe jam akoma pak i çakërdisur. Shoku im, ai Gjermani, sot bëri dhe ai scuba diving, edhe pan peshkaqen, pan një peshkaqen 2 metër, edhe shpresoj edhe unë ta shikoj edhe unë një. Dihet eksperiencë pak e frikshme, por shpresoj ta shikoj. Tani kemi një break të vogël, shkojmë të ham një gjo, kam një 20 minuta, edhe pastaj do shkojmë në oqean. Edhe kam pak frikë të them drejtën, sepse kur je aty poshtë je 12 metër, o 12 në dhe shkojmë duke. Edhe nuk e di, ndodhën ose të kapëm panik ose se di, është gjë e frikshme, sepse ato po mendoja kur isha poshtë që po merja frymë edhe po më kapte ajo që dua të shkoj lart, dua të marr frymë normalisht. Mendo sikur ti je 12 metër poshtë, sepse s'mund të hypish lart shpejt, po duhet të presësh, të kompensosh, të heqish ajrin, sepse fillojnë të mbyllen veshët, fillon ndjen pak dhimbje ke veshët nga presioni i ujit, edhe duhet ta kompensosh gjithmonë. Edhe shumë kurios, kam pak frikë për se si do jetë eksperienca. Para një gjë me këta shokë të mirë. Thank you. Nuk e di është mirë bida tani, po është shumë cool edhe më pëlqen të piscina. Nga që sa top. Jesta. Cheers guys. Tani më thot, është e mirë. Kam një shok të ri tani. Përshëndesim Toni, mbaruan gjërat. Toni është kyçuni këtu. Say hello Toni. Yes, hello. Edhe që kënë bëjmë pjesën e dytë në oqean tani. How are you? You want to change? Okay, where are we going? We're going to dive, I don't know where about.
mbaruam dive-in. E mrekullueshme, eksperiencë super e këshilloj çdo njeri ta bëj. Ndjem pak i lodhur, është e lodhshme si eksperiencë. Ndoshta s'është era e parë që e bëj, po shumë i kënaqur. Mendoj se s'do jetë edhe era e fundit.